Cili është kuptimi i hadithit? Njeriu zgjohet besimtar dhe ngryset jo besimtar, ngryset jo besimtar dhe zgjohet besimtar. Pejgamberi sa ose në këtë hadith ka folë për sprovat të mëdha që do të përjetoj njerëzit para kiametit. Thot fitenun ka kita i lejlil mëdhlim. Sprova që i vërsulet njerëzimit siç i vërsulet nata me errësirën e saj, ose siç e mbulon nata me errësirën e saj. Zbehur rëgjullu fiha mu'mina wa yumsi kafira. Mund të gdhi njeriu si besimtar, dhe ashtë nda mund t'jenë sprova që për i dit kalon një besimtar. O jumë si mu'mina, o jusë bihu kafira, ose mund të ngryset si besimtar, dhe gdhin si jo besimtar. Pra sprovat do t'jenë ashtë mëdha, do t'jenë ashtë shumëta, dhe ashtë shumë të t'jenë sprovat një kohë të saktuar se që për një ditë mund të ndodhin ndryshimet më dha. Për një ditë mund të ndodhin ndryshimet më dha. Për këtë arsye njëri ka nevojë që të jetë vazhdimisht i mbrojtur dhe armatosur me dije të saktë, me vepra të mira. Nuk ka gjë që mund ta mbrojë njeriu përballë sprovave siç e mbron dija e saktë dhe veprat e mira. Dija e saktë i jep dritë për të parë gjërat se si qëndrojnë dhe për të bërë zgjedhjen e duhur. Dhe veprat e mira e bëjnë të rond, nuk mund ta tundoj çdo lloj ere, çdo lloj sprove. Pra i jep vepra e mirë qëndrueshmëri. Dituria i jep larpamsinë dhe shikimin e qartë, vepra e mirë i jep rëndësinë dhe nuk mund tundohet nga çdo lloj ere, nga çdo lloj sprove dhe fortune që mund të vijë.